Ish drejtori i korporatës elektroenergjetike shqiptare gjatë qeverisë socialiste Andis Harasani komenton situatën e rënduar në veri të vendit pas përmbytjeve. Zoti Harasani fajson për këtë gjendje në prag të katastrofës qeverin, e cila siç tha ai në një intervistë për 7 News ka disa vite që nuk ka hartuar asnjë strategji të saktë në sektorin energjetik. E vetëm gjë që duhet të ishte bërë dhe që mund të bëhesh ishte që duhet të ishte hyrë në fazën e dimrit, duhet të ishte hyrë në nivele më të ulta në hidrocentrale. Kjo është diçka që duhesh e bësh, mënyra se si, si duhesh e zgjidhur duhet të shën shikuar mundësitë për depozituar më shumë, për qitur më shumë energji. Por ajo që çka mua më shqetëson është që në sektorin e energjisë elektrike ka disa vite tashmë që po punohet pa strategji. Ajo që ne në na ndodh është një javë përpara se të vi miratimi i çmimit të energjisë, flasin gjithë për çmimin e energjisë, bëhet fakti nuk flet më njerëj. Është viti i katërt të rreshën e për përmbytjet, shkodra përmbytet, japin të gjithë mendime, flasin të gjithë, kalon përmbytja, nuk flasin më që duhet bërë që të evitohen, sepse është kriminale që ato banorë, ato fshatra të lijen në, në dorë të fatit, ose në dorë njërë ju duhet shikuar mundësit konkrete, duhet bërë studime konkrete, duhet të jenë projekte të qarta financiare për të evituar të situatën në të ardhën. Deputeti Socialist komentojë dhe mungesën e Ministrit e Ekonomisë i Lirmeta në këtë gjëndje, i cili prej disa ditë është ndodhet jashtë vëndit. Nuk e di që do ishte bërë më shumë, se që do ishte bërë më pak pa Zotin Meta, për mendoj që është Ministrë i Përgjegjës dhe duhet jetë në kryet dhe tyres dhe unë besoj, unë besoj që duhet ishte në kryet dhe tyres. Zoti Arasani mendon se situata në veri të vëndit do të ishte më januar në rrasë se qeveria do të kishte pasur një strategjit e qartë për sektorin energjitikë.